këtu çështja është që ne po pengohemi, dhe kur them ne jo qeveria, por ne si vend, po pengohemi nga një përfaqësi politike e shndruar në një aleancë sot edhe formalisht për të marrë vesh për faktin se jemi në presionin e një lufte, e një lufte që vjen nga një agresion armisor, jo thjesht nga një vendi që është larg nesh, ku për fat keq ju bien bombat mbi kokë, po ndaj nesh, ndaj bashkësisë sonë, ndaj përkatësisë sonë në këtë bashkësi, ndaj të qenurit tonë në një aleancë strategjike me Shtetet e Bashkuara dhe me Bashkimin Evropian. Dhe në këtë pikë ne nuk mund të kemi diskutime që është e vërtet apo s'është e vërtet. Në këtë pikë nuk mundet dot që mjedisi ynë publik dhe politik të ndahet mes atyre që flasin me gjuhën e të gjithë Europës dhe atyre që flasin me gjuhën e Kremlinit. Dhe ne jemi shumë të shqetësuar, sepse kjo e folur me gjuhën e Kremlinit nuk është thjesht çështje marrëzie, nuk është as çështje verbimi nga etja për pushtet, që na erdhi momenti tani që situata ekonomike është vështirësuar, tani hajde t'i ngrejmë njerëzit. Jo, s'është vetëm kaq. Është edhe kjo pjesë. Por e keqja është që brenda janë edhe rublat, janë edhe parat ruse. Tani pa tjetër, nuk diskutohet. Tani, çështja është që ne, Lali, ne jemi këtu tani për të, ne jemi këtu për të bërë një bashkëbizedim. Ti je në ndikimin e lëndëve elmuse luftarake. E mirë kuptojmë të gjë, mund të qëndrosh bashkë me ne, ndërkohë që ajo që ne na shqetëson është se sot ne nuk kemi një hamendje, po sot ne kemi një fakt të cilin e mësuam disa vite përpara, po as vetë ne nuk donim ta besonim që ishte më shumë se sa një lajthitje. Kur doli ai fakt, ne na u tha dhe juve ju tha dhe gjithë njerëzve ju tha që kjo është një sajes e Sorosit dhe e Dvinit. Mirë po, ja që përpara pak kohë raporti i CIA-s doli dhe në raportin e CIA-s u shkruajt e zeza mbi të bardhë që Partia Demokratike është financuar me gjysmë milioni dollar për të rrëzuar qeverinë socialiste. Tani, për çfarë arsye duhet paguajnë rusët një parti shqiptare? Për çfarë? Për inat personal me mua, për një kunj me Partinë Socialiste, për të sjellë në Shqipëri një forcë tjetër që do përmirësoj liritë dhe drejtat e njerëzve. Për çfarë? Kur shtetet e tjera, shtetet të tjera, fusin hundët dhe paguajnë, gjithmonë kanë një interes. Ndërkohë që kur një fuqi si Rusia derdh para për një parti politike, natyrisht që këtë e bën për të pasur një bedel të vetin dhe për të futur influencën e vetë. Kjo është një gjë botërisht e njohur. Dhe rusët të gjë e bëjnë kudo. Dhe momenti kur ti shikon që këtu janë paguar gjysmë milioni
për të sjellë Partinë Demokratike në pushtet. I bëm pyetjen vetes, jo vetëm që pse, sepse është e qartë, po sa prej sa kohësh, prej sa kohësh, se kjo doli, po çfarë tjetër nuk ka dalë. Dhe kthehesh mrapa dhe kujton, u shikon që, ore, kjo gjëja këtu, që Partia Demokratike, në qeveri, përmes përfaqësuesve të vet, bashkon qëndrimin, bashkon dhe votën me delegacionin rus të partisë së Putinit në Këshillin e Evropës për të votuar. Meni për cileni, të lutem tani. Tani këtu u egzagjerua tani. Meni për cileni tani. Hajde, e marrove detyrën, tani shkoke foltoria. Hajde. Hestesh. Ulu. Hajde, ulu. Mani se po lëshutër, bia i se se do të vetë. Ska problem, është, okej. Okay. Partia bashkon votën me partin e Putinit,